momenti kulminant kur Sabiani ka pshelën prej flokësh për ta nxjerrë atë nga uji. Banorët këtë javë janë përballë një prove goxha të vështirë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në një varkë e cila do të mbushet me ujë dhe vazhdimisht me kova, do t'ju duhet të heqin ujin. Kjo shkaktoi shumë të qeshura pasi nuk po i arrin ta kalojnë. Në të gjithë këtë, padyshim momenti më kulminant ka qenë ai kur Sabiani ka përflokësh shelën për ta nxjerrë nga uji. Kjo ndodhi pasi banorët ranë nga varka në pishinë.